Rallë të gjata të qytetarve kanë pritur të premten para sporteleve të ATK-s për të dorëzuar zarfet me kuponet fiskal të mbledhur gjatë 3 muajve të fundit të vitit të kaluar. Qytetarët janë shprehur se nuk ka pasur ndonjë parregullsi përveç se u është dashur të presin me orë të tëra para sporteleve. Kemi mbledhur ka 91 çështë diçka. Me vlerë prej sa? Pi 460 euro. Nuk ka pas parregullsi, vetëm ka pas kallabllak i madh. Jo, vetëm pak shumë njerëz. Pjesa tjetër shumë mirë, vetëm se u dash me prit në 1 euro gjithë shumë njerëz. Ndërsa ka pasur ankesa se po presin gjatë për një punë biznesi. Këtë probleme kemi çdo 3 muaj për bjen, do më thonë muajnë që pasën 3 mujorën, gjithë më ka shumë brendë, gjithë do të me prilë ka 20-30 minuta. E di që së është fajë i këtyne që po presin, po ato këja definitivisht nuk e ka bo punën e duhen për me me i da mjaftushëm edhe me kriju sportele dame për këta. E di që e kam bo një farë ndare, po prap du të me prit 40 minuta për me kriju një punë biznesit. Si pas ullëzimit administrativ të miratuar nga qeveria për të gjithë konsumatorët, të cilët grumbullojnë kuponet fiskal dhe si të tili dërgojnë administratën tatimore të Kosovës, do të aplikohet rimbursimi vlerës mbledhur të kuponve fiskal për 3 muaj. Administrata tatimore Kosovës ka njoftuar së shtyra afati dorëzimit të kuponve fiskal deri më 5 shkurt ditë premte. Afati para pari dorëzimit të kuponve të grumbulluar për muaj tetor, nëntor dhe dhjetor të vitit 2015 ishte data 29 janar 2016.